Miqtë e mi, mirë dita dhe mirë se erdhët në transmitimin tonë të drejt për drejt, si çdo mesdi do jemi në shoqërinë e emisionit me zemër të hapur, pikërisht edhe këtë ditë do të flasim për dhunën në familje. Do të ndalojmë pikërisht tek dhuna në familje, tek familja Shuli, e cila vjen nga fshati Dishnic i Pogradecit, do të flasim për historinë e dhimshme të familje, sepse ata janë në mort me datën vetëm 9 shtator të këti viti, krye familja djali i kësaj familie, 56 vjeçari e Qerem Shuli ka ndruar jetë, por nëna e tij, 78 vjeçare, së bashku me motrën, ka udhëtuar drejt për së drejti nga Pogradeci për qënë në studion e emisionit me zemër të hapur. Ato akuzojnë pikërisht bashkëtuesen e Qeremit të ndjer, i cili ka vdekur vetëm pak muaj më parë, për dhunë në familje. Në fakt, zonjat si nëna 78 vjeçare, e cila përpara këtij djali ka humbur edhe një djalë tjetër në mënyrë aksidentale, në moshën 34 vjeçare, një familje që ka humbur dy djem, ka udhëtuar për qenë prezente në këtë studio shoqëruar nga Floria, nga vajza e saj, e cila ka manikota në portret, por ka vendosur të paktën të mos jetë edhe në dhe ajo me portret nga gjithë ata që po e ndjekin këtë histori. Për gjithë ju që ndoshta duhet të dini diçka më shumë nga kjo dhimbje kësaj familje, unë juftoj të ndjekim një kronik të shkurtër të përgatitur nga kolegja ime Anila Akmataj dhe do rikthehemi në transmitim të drejt për drejt se djali i kësaj familje i vetmi që ka mbetur, Sokoli telefonon nga përtej kufimve të Shqipërisë. Nga Greqia ai do të jetë prezant në studion e emisionit me zemër të hapur, do të flasin për bashkëtuesen e Qeremit të ndjer, por edhe për dhunën që kjo e fundit ka ushtruar. Kur themi për dhunën në familje të gjitha duhen provuar me fakte dhe me prova. Jo vetëm portreti i zonjës, të cilën do ta pohojmë edhe me specialistet tona që është ende e fashuar në portret, ka sjell video, foto të pakundështueshme për sa i përket asaj çfarë ka ndodhur brenda familjes. Pse vdekja e Qeremit ka sjell kaq shumë probleme brenda familjes Shuli, për më tepër ndiqni materialin dhe rikthehemi në studio. Një denoncim ka mbritur në redaksinë e emisionit me zemër të hapur nga një familje nga Pogradeci, ku mollësherri pretendohet se është nusja. Një çift nga Pogradeci kurorzoi dashurinë e tyre edhe pse vinin nga martesa të mëparshme dhe kishin sjell në jetë edhe fëmijë. Basire dhe Qerem Shuli punonin dhe ndërtuan jetën e tyre me punët që ofronte ambienti ku ata jetonin. E Qeremi kishte emigruar dhe ishte kthyer tashmë për të jetuar me gruan që dashuronte. Në mesin e tyre erdhën në jetë dy vajza, por ajo që shqetësonte çiftin ishte familja e Qeremit, të cilët nuk e kishin pranuar kurrë prezencën e gruas dhe shpesh krijonin debate e sherrë të përditshme. Sikur të mos mjaftonin këto, një sëmundje rëndë do t'i merrte jetën e Qeremit në moshën 56 vjeçare dhe gruaja së bashku me dy fëmijët do të mbetej në mëshirë të fatit, e braktisur dhe e dhunuar, sipas deklarimeve të saj. Familia e bashortit e ka akuzuar edhe për vdekjen e tij, thot nusja. Nga dëshmia e saj ka ndalë në dritë dhe në pa akuza ndaj familjarëve të burrit. Por nga ana tjetër, në një komunikim të mëparshëm me familjarët e Qeremit, ata janë shprehur se çdo akuzë është e rreme dhe se asnjë nga ato që shpreh nusja nuk është e vërtetë. Në studio kanë mbritur kunata dhe vjera e zonjës Basire, të cilat do të tregojnë të vërtetën e gjithë kësaj historie. Ndiqni rrëfimin. Jemi drejt për drejt në studion e emisionit me zemër të hapur. Me njëherë i urojmë mirëseardhjen zonjës Florie, por edhe nënës 78 vjeçare. Një zonjë që ka humbur dy djem, një në moshën 34 vjeçare nga një mbytje aksidentale, dhe ndërkohë vetëm me datën 9 shtator, vetëm pak muaj më parë, ka ndëruar jetën dhe 56 vjeçari. Ai ka qenë krye familjar, bashketonte me zonjën Basire, kanë sjellë në jetë dy fëmijë. Basira vinte nga një martesë dhe fëmijët e së cilës ajo nuk i mban, sepse gjykata kishte vendosur që t'i mbante ish bashorti i saj, ndërkohë që edhe i Qeremi ka pasur i ndjeri jetën e tij. I bëri bashkë pikërisht bashkëtesa ku kanë sjellë në jetë fëmijë. E përshëndesim zonjën Florie. Zonja Florie, përshëndetje. Përshëndetje.
Në radhë të parë, falenderoj për besimin që i ke dhënë emisionit me zemër të hapur, duke na kontaktuar për të thënë të vërtetën tënde në këtë emision, apo jo? Dalja publike e bashkëtuesës e Qeremit të Ndirë të ka bërë të vish në këtë studio dhe të thuash të vërtetën tënde. Ke sjell prova, fakte, video, foto, por të gjithë në këtë studio ne dëshmojmë edhe fashën dhe manikotat që ti mban në portretin tënd. Më lër të prezantoj edhe të ftuarit dhe menjëherë ju jap fjalën Malvina Çela, avokatja jon, përshëndetje, mirë se erdhe Malvina. Në kraun tënd, Sonila Jaupashi, psikologja jon, përshëndetje, mirë se erdha. Përshëndetje, mirë se u gjevit. Atëherë, zonja Florie dhe nënës tuaj, ju jap ngushëllimet e drejtë për drejta për humbjen e Qeremit. Faleminderit. Ju jeni veshur të dyja me të zeza, keni udhëtuar nga Pogradeci, na keni kontaktuar që mbrëmjen e kaluar së bashku edhe me Sokolin, për qënë prezent ditën e sotme në këtë studio si një rast urgent për thënë të vërtetën se çfarë ka ndodhur. Nuk jeni ju atë që dhunoni bashkëtuesen e Qeremit, por keni sjell prova dhe fakte tuaja ditën e sotme dhe do të mundohemi që nga ana tjetër e telefonit të kemi edhe Sokolin. Zonja Florie, çfarë ka ndodhur me jetën e Qeremit dhe pse vdiq ai? Po. Me jetën e Qeremit ka ndodhur çudira. Nuk di se si ti quaj. Por e Qeremit pati një martesë më përpara, para shumë vitesh, 25 vjet. Po. Pas kësaj martese u bë një mosmarrveshje, u nda me mirë kuptim, u nda me mirë sillje, sikur shikonte punën e vet, si e Qeremi edhe ajo se nuk dua të përmend emër, edhe fëmijët sikush mori drejtimin e tyre se djalin e kishte të rritur dhe trupin pak e kishte të rritur, kështu që morin drejtimin e tyre. Për hir të së vërtetës jashtë kufive të Shqipërisë ne kemi folur edhe me djalin e Qeremit të Ndjerë, edhe ai kishte versionin e tij dhe çuditërisht edhe djali i Qeremit i jep të njëjtin version si familjarët e babait. Të ti ndonse unë nuk e di se si kanë qenë marrëdhëniet e të Ndjerit me fëmijët. Ju e pohoni që nipi juaj ndodhet jashtë kufive të Shqipërisë, apo jo? Po. Me të kemi komunikuar mbrëmjen e kaluar, por nuk kanë rëndësi të gjitha këto, rëndësishme është që nëna ish bashortja e Qeremit është kujdesur gjithmonë për fëmijët, gjë që nuk ka ndodhur me Basirën, sepse gjykata ja ka vendosur ish bashortit të Basirës së fëmijët e saj. Pse nuk jetonte me fëmijët ajo? Pse gjykata nuk ja dha asaj? Nuk e di arsyeën e saj pse nuk jetonte me fëmijët, nuk dua të gënjej, arsyeën e saj nuk e di. Nuk e di. Ndërsa, parësi i mbëlla u martua me zonjën Basire, po? Shkuan ca kohë mirë, nuk them që të gënje, po po them të vërtetën, se unë kam ardhur këtu të tregoj vetëm të vërtetën dhe nuk dua të flas gënjeshtra. Po. Shkuan ca shkuan mirë. Po. Bëri dhe vajzën e parë, neve si prindër e kemi dashur shumë si Basirin, edhe neve si motra. Si vajzën që lindi dhe një vajzë tjetër, që janë shumë vajzat të mira, të mrekullueshme. Unë nuk kam fjalë për vajzat të flasnjë, se unë që kur më ka vdekur i mbëlla, unë vajzat nuk i kam parë me sy, nuk kemi vajtur në derë të vëllajt tonë, të vejnë në derë të hymë. Se kur thua që Basiria, bashkëtuesi e tij, ishte i mirë pritur dhe kanë bërë dy fëmijë, besoj se duhet kishit marrëdhënie korrekte me të. Po, do kishim, po, ajo nuk pranovi me neve. Nuk pranoi me ne që të rrinte me ne, me familjen tonë, me bashkëshortin e saj që kishte, se ajo e kishte bashkëshort fundja fundja, me gjitha ta ajo ishte bashkëjetuse, nuk ishte asë i librim e asgje, por neve e kishim pranuar si nuse në shpinë tonë. Po pse nuk e takonit asë vllajin, asë mbesat? Nuk i takojmë, se nuk na i le ajo, asë vlla, atë nuk në shpinë e vllajt neve nuk vejmë, se nuk na le të shkojmë atje. Nuk ju lë tani apo nuk ju lë edhe përpara? Po përpara, më përpara kur ishte i vëlla gjallë, po. Unë nuk kishe asnjë lloj konflikti me te. Fare, absolut. Nuk kishe konflikt. Ndërkohë kjo, fëmijë, nënën time edhe babin tim e dhunonte psikologjikisht, e shante, e ofendonte, do t'u mbyll në fuçi, do t'u djeg me benzin, do t'u mbyll në kasollë, do t'u djeg me benzin. Kur të vi Sokoli nga Greqia do gjej hiri në fund të lugut. Po pse? Këto fjali ka pohuar Basiria nga goja e saj, ndërkohë kam qenë edhe unë një radhe në fshat. Ishte se shkonje njëherë në muaj, njëherë në dy muaj, se unë jetonje në Pogradec. Nuk e di. Ajo i thoshte nënës edhe babit e ofendonte në mënyrë absurde. Nuk kam se çfarë të them me. Goja jonë nuk qetë qerur as mirë as keq, as te vllai, as te nusja.
Zonja Florie, ju jetoni me prindrit tuaj? Jo, unë nuk jetoj me prindrit, unë jetoj vetë në Pogradec. Sepse mosha e prindrëve tuaj është shumë e thyrt. Paktën ajo e babait ishte pamundur që ai tutonte nga fshati Dishnic drejt Tiranës, ndërsa ardhja e nënës tuaj pothuaj se ka qenë e pamundur, por ja ka dalë mban. Ne e pam të gjithë, domethënë gjendjen fizike të saj. Po. Dhe jo më të dhunonte. Të dhunonte edhe një person aq të fuqishëm dhe aq fizikisht, them si zonja Basira. Po. Ardhja e nënës time ishte rastësi në Pogradec, unë nënën time e kam dërguar në Strug pardje. Po. Ishim bashkë këto dyja në Strug, kemi bërë vizitë, se nëna ime nuk ndiheshe mirë, vuan nga zemra, ka dy vena të bllokuara, vuan nga veshkat, vuan përgjithsi si gjithë të moshuarit. Bëra dhe për veten time një kontrol se unë vetë jam invalide, kam para ca kohësh kam hequr një tumor në gjoks. Po. Edhe bëra dhe për veten time, për sigurinë time, për jetën time, kam bërë dhe vetë një kontrol në Strug, kartat i kam me vete, çdo gjë i kam me fakte, nuk kam gënjeshtra. Dhe shumë mirë keni bërë që keni bërë kontrollet, vetëm dalim tek vdekja e Qeremit. Një vdekje që i mori jetën prej sa kohësh, vuante nga smundja. I mbëlla vuante prej 2 vjetësh nga smundja. Në fillim i është bërë shkaktar heqja syri. Po? Edhe e ka hequr syrin. E ka hequr fare syrin, atë sy që kishte e kishte të vend. Të tëra shpenzimet ja ka paguar i mbëlla, Sokol Shuli nga që jeton në ishull të Greqisë. Edhe e Qeremi nuk ka vend asnjë, nuk ka futur dorën në xhep për paguar një lloj shpenzimi. I mbëlla ka qenë tregëtar. Po. Ka pasur lek. Ka pasur 4 frigorifera në shtëpi. Më del mua tashi çupa e tezës, që unë nuk kam patur asnjë lloj konflikte, as unë, as nëna ime me çupën e tezës, edhe del, edhe thot që unë po i mbaj me lek Basirin edhe çupat po i mbaj në shtëpi, që kam një burr me skleroz, të sëmur me skleroz. Ndërkohë, Basireja është me lek, është me 4 frigorifera në shtëpi, edhe çupat që kur ishte gjallë i mbëlla se nuk donte të gatuante në shtëpinë e vet, i ka regjistruar në konviktin e gjermanëve që është konvikti në atë pallat që jeton ajo. Zonja Florie, mos ndoshta të gjitha ato ekonomi të pakta që mund këtë pasur, ose të shumë të vlaj juaj, se nuk jemi këtu për gjykuar gjendjen ekonomike, i ka shpenzuar ndoshta për smundjen e ti, por që fatkeqësisht nuk ja doli ban. Jo, nuk ka shpenzuar asnjë lek për sëmundjen e vëllait. Të tëra shpenzimet i ka shpenzuar Sokoli. Megjithatë mua më bën përshtypje. Data 9 shtator, vëllai juaj ndron jetë 56 vjeçar, duke lënë Basirin dhe dy fëmijët e saj, por njëkohësisht i dhërimi i madh ka qenë edhe për fëmijët nga martesa e parë, edhe për ju si familjar, apo jo? Po. Dhe me datën 7 nëntor, ju keni pasur konflikt fizik me zonjën Basire. Po. 2 muaj mbas i vdes e Qeremi. Pse arritë deri në dhunë fizike dhe do doja që regjia në këto momente të më shfaqte fotot tuaja ku dukeni të dhunuara? Pse? Pse dhuna me datën 7 nëntor? Kjo dhunë që u shkaktua në familje, u shkaktua vetë nga Basireja. Po? Se Basireja, para se më... Pas vdekjes të vllajt, ajo bëm të shtatat. Si kemi bërë të shtatat, jemi fshtill komplet si fis, fisi Basiris, edhe fisi jon. Edhe ju ngrit i mbëlla. Po. Folëm diskutimet si që janë në familje, edhe ju ngrit i mbëlla. Edhe i tha të vllajt, sa unë tha, Basirin tha, do ta kem kurorë mi kokës tha, në qoftë se ajo tha, do të rri me ne. Po. Do ta kem unë përsi për vajzat, për shkollën e vajzave, për çdo nevojë që të ketë Basireja do ta kem unë në përgjithësi. Gjithë familja, jo vetëm Sokoli, por gjithë familja do ta ndihmoni me aq mundësi që kishim. Megjithëse atë vëllai e ka lënë shumë me lek, e ka lënë me dy dyqane, e ka lënë me shtëpi, e ka lënë me çdo lloj pasurie. Me 4 frigorifera, 2 i kishte në dyqan, 2 i kishte në shtëpi. Një e kishte banak në shtëpi. Një frigorifer tjetër e kishte të thjesht dhe 2 frigorifera i kishte poshtë në dyqan.
Ju kuptova. Pra, ju hidhni poshtë pretendimet e Basires në media që ajo vuan nga ana ekonomike dhe është tashmë në mes të katër rrugëve së bashku me dy vajza dhe vajza e tezës tuaj, por po, dhe i qeremi të ndjerë për kujdeset për to. Po, ju hidhni poshtë këtë version. Po, e hedh poshtë se nuk është e vërtet ashtu si shtot zonja Skënderie, se unë nuk kam pasur konflikte dhe nëna ime, po përkundrazi nëna ime e kam ndihmuar zonjën Skënderie. Po. I ka shpënë çdo gjë, se i qashe skam, se kam burin të smur, i ka quar çdo gjë, që ka dashur zemra saja. Por do të njoftohet për atëre, me sa duket të ne po telefonojmë drejt për drejt Basiren për të pasur një përballje publike me ju, numri i telefonit në këto momente është i fikur, dhe ndërkohë do doja në fakt numrin e telefonit në strishën poshtë, që kushdo nga emrat që përmendet në këtë studio të telefonoj dhe të përballet me zonjën Florie. Megjithatë, provat dhe faktet janë pak kundërshtueshme dhe do dalim pak tek dhuna e datës 7 nëntor, 2 muaj pas vdekjes së qeremit të ndjer, unë shikoj një foto tënde në spital, që mund të ma komentosh pak, zonja Florie, pse gjendesh ti në spital, dhe një foto tjetër në fytyrën tënde që je i gjakosur. Flasim për foton e spitalit një herë. Po, unë aty kam arserum, ishe në urgjencë, kam arserum, se kishe goditje të fort në kokë, edhe gërvishtje, kishe një shtyrje të fort nga anë e Basiresë dhe më ka hedhur, unë kam pasur 6 kg qumësh në kurrisë me një çantë sportive, se ishe duke ardhur nga më fali, se të gjithë i din kasollat, mola lopën edhe po vinje të atë pjetë për në shtëpi. Ajo më ka dalë në rrugë duke shkuar për në shtëpinë e prindreve, se shtëpia e saja është largë. Ndërkohë kjo që u shkaktua konflikti, kjo kishte imbëllaj e kalën me 20 metro dru, për të djegur. Po? Kjo tash i ka a i shiti, as i shiti drut me neve, nuk patëm në një debat. Po? Për drut, i shiti, a nuk i shiti. Kjo tash i ka shitur drut, si që thot, i po? Kam shitur drut edhe ka marrë 2 punëtor për një fshati tjetër me 3 hajvan mushka. Me 3 mushka. Po? Edhe ka shkuar në kalovi aty të kasolla ku ishe unë, dhe unë qëllova aty dhe u thash, ku po shkoni, po shkojmë të presim dru, ku shu lajmëroj, Basireja, me shtë drejtu ka lajmëruar juve, a kini mandat për të prerë dru në pyllin në korjen e nënëstime dhe të babit tim, sa jo korje është mbrojtur me gjak? Ha? Jo, s'kemi, na ka lajmëruar ajo. Në qofë se u ka lajmëruar ajo, i thashtë ja ku janë drut, janë, ishin drut aty ku ishin ata, ja ku janë drut janë 20 metro dru. Ajo tash i pretendron që unë drut ishit ase lava borgje, i vëlla nuk i ka lënë borgje asaja, se i vëlla ishte tregtar. Vinte sezoni i frutave perimeve, i vëlla ishte në lushtë. Vinte sezoni i patateve, i vëlla ndoshte në korçë, me miell, me hime, me lloj-lloj tregtie, me ushqime, me të tëra të mirat. Në qoftë se juve nuk më besoni, shkoni dhe verifikoni në shtëpinë e saj. Jo, e rëndësishme është që ju paraqisni disa foto prova, por më pas do të kemi edhe një video ku ju dukeni qartë që jeni me shenja gjaku në fytyrë, por edhe shtrirë pranë ambienteve të spitalit, dhe për këto konflikt të 7 nëndorit ne do flasim vetëm pas pak, sepse një grua 78 vjeçare të udhtoi nga kaq larg, duke u përkujdesur 3-4 veta për ta sjellë në studion e emisionit Me Zemër të Hapur, dhe të pretendohet nga ana e Basires që është dhunuar nga ana e Vjerrës, që ajo është e pafuqishme të qëndroj vetë fizikisht në këmbë, këto duhet të ballafaquar në këtë studio. Ndjekim, atëherë, tezën e, atëherë, kam motrën e të moshuarës në lidhje telefonike. Atëherë, tezja e të ndjerit është me ne në këtë lidhje. Alo, përshëndetje? Pa. Përshëndetje, zonjë? Përshëndetje. Ju jeni? Përshëndetje. Po, përshëndetje, zonjë. Unë janë tezja e nipit. Po? Gjitha ke do flasë. Pra, kemi motrën tënde në studio, apo jo? E mora vesh. Po, qëfar ka ndodhur me Basirene dhe me motrën tuaj? Me motrën time, unë jam largë, nuk jam të motra ime, por me Basirene... Alo? Po, ju dëgjoj, zonjë. Po, më dëgjoj, po me ty flasa, po me ato studio. Jo, jo, jemi në studio, jemi drejt për drejt, zonjë. Drejt për drejt. Po. Unë jam Basiren, te i bjen më qaf, te nuk e kam përkrahur që në fillim, dhe i lanë po mitë rrugve, dhe nuk duan ta din kanë, po mja po s'kanë,
Dhe një lasë të fundit do thomë, duan të anëgjerin nga shtëpia, kaj, për të rravën dhe për të dhënuar, dollën e rravën dy, edhe njëhe për të flasë, po? Nuk dua të zile më emri i e qelemi në kohë në studio, që është turp, turp, ju jeni tezja e të ndjerit, ndërkohë që ka motrën edhe nënën, në? Ka motrën të ndër. Ka motrën dhe nënën, jam dakord, le ta ketë motrën dhe nënën. Po? Po, po, është motra ime, mua të më rroj sa malët, dhe atë e ka nusën e njipit, të njipin e kisha vëlla, njip, shop. Pra, ti, tezja e të ndjerit, a mund të më thua shpak, pse është rraur Basireja? A ka jo prova dhe fakte? Nuk e linin të sonte të bënd të drut. Po? A e shikon foton e Florijes të gjakosur? Mund të ma komentosh pak, qëfar problemi ka aty? Foton e Florijes të gjakosur e ka gjakosur vajzda. Vajzda, vajzda e ka gjakosur të gjonë të qëllon të... Basirin me kur dhe që loj vajzën, të iku me vrat Basireja. Po mirë, a ka mundësi që motra juaj, a që moshuar 78 vjeqe, që një staf prej 5 vetash e kanë marë, po thuaj se në kra për ta sjellë në studio, a mundet ajo të adhunoj Basirin? Me fuqin që ka Basireja, mundet ta adhunoj një 78 vjeqare? Më dëgjopat, më dëgjopat. Unë në dua vetëm ka leta lëndë rehat Basirinën, të shëkoj halin e saj, të rriti dy vajza, që ka një tre vjetë e një nëntë vjetë, edhe filan të bëjve drut, të bëjt të ngjeri dhe atë pasilën ati që ka pa mbledhur produktin që ka punuar tërbeharin, edhe ka... Zonja Florije, po... Doan të ngjeri nga shtëpia, të kuptova, ja, kam Florije, në kam besën tënde. Tani, ashtu si që ke i qeremin, ashtu ke edhe Florijen, apo jo? Edhe Florijen e kam dhe ajo të më rojnë sa malet. Por aman, aman, atë mësa të insirisin, mësa nga se në unë jam e tretë, unë i duat të tja palët. Okej, Florije, ke di qka për të thënë tezës? Po, mund të thoni. Ato fjalë që thotë tezja ime, i faleminderit shumë për ne edhe për respektin e motrës. Po më shumë se që do nëna ime, edhe më shumë se që duam neve, nuk e do tezja ime. Tezja ime e ka dashur gjithmonë për interes, lutem shumë. Kur fole ti unë nuk të fola. Të lutem shumë, më le rëhat. Po të duat më i vërë. Të gjohë këtu. Të lutem shumë. Jo, jo, të lutem shumë, mos mërë se unë nuk të ndërhyra. Të lutem. Të mbaroj unë atë telefon. Të lutem. Mos fol. Edhe unë nuk, edhe neve nuk e kemi dhunuar, edhe neve nuk e kemi rrahur, edhe mua nuk më ka rrahur vajza, të lutem shumë, më vjen shumë keq që më ofendon vajza. Të lutem, e lini të flasë. Ma lini të flasë. Po, atëre, e zidhim kështu, japim një hapësirë të shkurtër publicitare i Shela, edhe diskutoj me zonjën që të jenë të dyja palët e qeta, publicitet. Po, i lutë, mua nuk më ka dhunuar vajza, më ka dhunuar ajo... Mishte mirë i kthehemi mbas hapësirës publicitare drejt për drejt në studion e emisionit me zemër të hapur. Flasim për një familje të tërë, për familjen Shuli. Kemi pasur ndërhyrjen telefonike të zonjës Zyra, të motrës së zonjës Sadete, të moshuarës 78 vjeqe, që vetëm ajo nuk ka folur aktualisht deri në këto momente. Është akuzuar nga bashkëtuese e djalit që ka ndruar jetë me datën 9 shtator, që kjo e fundit së bashku me zonjën Florije kanë dhunuar pra zonjën Basire. Ndërkohë provat dhe faktet që po japim ekskluzivisht drejt për drejt në studio në emisionit me zemër të hapur, ku zonja Florije gjendet në spital, por njëkohësisht edhe një foto tjetër e gjakosur hidhet poshtë nga ana e zonjës Zyra, tezja e të ndjerit, por njëkohësisht edhe tezja e Florijes, por edhe zonjës Sadete. Do të japim një audio ku të gjitha palët janë mbledhur në një tryezë familjare. Është një audio që është shumë e gjatë, por ne kemi mundur të presim vetëm pak nga kjo audio për të kuptuar çfarë ka ndodhur midis vllajit të zonjës Basire dhe Sokol Shulit, vllajt të ndjerit, ku ky i fundit deklaron që unë e ka motër Basiren dhe fëmijët e saj do t'jen edhe fëmijët e mi, sepse janë fëmijët e gjakut tim, janë fëmijët e vllajt. Prandaj Basireja asnjëherë nuk është dashur të përzihet nga banesa, do të flasim edhe për çështjen e banesës, sepse zonja Basire rri pikërisht në shtëpinë që ka ngritur veti ndjeri me ish bashkëshorten. Prandaj askush nuk ka interesa për këtë apartament, po do ta themi pak më vonë edhe me zonjën Florije. E kam Zyran drejt për drejt?
Nuk e di një konfirmim, zonjë Zyra? Atëherë, po e marim në telefon, ndjekim audio një shela dhe rikthehemi. Ta dëgjojmë gjithë. Sigurohen kokë time për çdo hallë, për çdo probleme. Ai dole borxhi dhe ti dhe unë dhe kështu andaj këte. Ai që jem sa mirë, si thash për fugoni, si njeri thash. O, ti, Basire, në fakt hallit i matë që i saj, je pranoj. U përpoqe ti që e ke vëlla, u përpoqe a unë që e kam kunatë, me shpirtë e me gjatë për të ndihmuar atë. Për çdo gjë. Po si ora më bëri prapa e du të më nxorri mua sot në televizor atje më bërë. A që jem neve që i thamë për makinën, ta rregullojmë, ti paguajmë taksat. Dhe ta kem se ta kem kujtim nga Brazili. Jo, që se zdo dhe ta linde, to është e qatë ditë se le makinën, e to është e më shumë. Po, ajo, ditë sa gjë për makinën. Po, ndaj po se nëmë, a që jem bashkë neve që i sjaruan? Që jem 20 e ca veta se është turë për vinë zorbe. Që jem 20 e ca veta që i thajmë, o, basi fugonin me reshite, ba, ta marë makinën, ta reguloj, ti paguajnë e taksat, mos ke detyrime të qupat. A i thash këshu be burri dhe odbe. Tjetere, ajo dhe në qovë se zdo në të alinde, to është e qatë ditë, e unë nuk ta le makinën, e dhe si shë nga troa një që në. Po si që i fare me si nga troa, as unë, as ti, as kushtë do që fjetit, bre. E bre, to është e se le, unë aty e të rizë, zdua të ja japë një rivë, që e kishtë aji që i shtekre të rivë, me të mbajt një shtëbinë, për shumë, me të makinë. Po unë jam probe me të, be shokotim, bre. Unë të thashë njërë, unë të thashë, unë e kishtë si plakat makinën. E di, se të ta shpegoj, që flasë më hapur, më mërë një zorëre. Përse ta shi për e bën këto gjëra, dhe e keqë është e tjerë viktima, dhe e mësova për fundimish ku shi bën. Kështë e folur sot Skënderia në telefon. Gjoja i bën... E kena ta të tujnë të zërë. Po bre... Nuk i mësua për keqë. Po jo ma su, po nuk i duat të keqë në unë e rësho këtë. Ta shi Skënderia, në qëmë se do t'i mbaj teze bazit, li ta mbaj për shpi. Se i tërë halë i ati është me sa marë malu, sot e kuptova. Asu se di be shoku tem, ato po kuptoj unë, ko që të them. Po doli Skënderia... është po thuaj se shumë e gjatë, por kuptohet që është një bisedë midis Sokolit, kunatit të Basires, por edhe vllajt të saj, kuptohet qartë pra në këtë tryezë. Në këtë mbledhje është vendosur që Basireja të mos dali nga shtëpia dhe Sokoli, vajzat e Basires, i ka mbesat e ti, gjakun e ti, i ka kujtimin e qeremin. Ndërkohë që ka reaguar edhe vajza e Florijes, me gjithë shka që tha zonja Zyra në studio Tezja e familjës, e familjes Shuli, për para se të ndaloj të këzonja Zyra, i kam këto telefonata, ju lutëm, se kam dëryri në gjitha palve. Atere, jam duke i marë, mund të flasë pak me zonjën Sadete, zonja Sadete, më dëgjon? Nëna, më dëgjon, në? Zërin e nënës, ju lutëm në kufje, e ka pak të vështirë për shkake dhe të moshës, më dëgjon pastër, nëna? Të dëgjoj e shpirti nënës, të dëgjoj. Në ratë par njërë ngushtlime, je një nënë që të kam vdekur dy djemë. Ti bojë thirje për herën e para saj si me motre. Të rrije rahatë më shtëpi, edhe të shikoj familjen e saj, e të drejtoj familjen e saj, nga e ka nga burgu. E më shikoj qurë të tëjtë, se për djekë barku bua, që kapë dy të ri, që ajo nuk i di halët e mija. Ajo le shikoj halët e saja, edhe s'ka të drejtë të flasi, me mua, asë këtu, asë gjikundi, se ajo, që ati a dite, kur jo luta nusë e su në vetë, i thashë t'i birë të kamën e dhe të qerebi, të më hyshë, të më dalishë, si qerebi. Ajo më tha, nuk rritha të shqiplirat e tua, nuk rritha të cetim më delë në ndërë, dhe më hasi gogolë. Atere i tha, vëllaj, tha, hajrë bosh me kunatë, tha, gjethë e këtë latha, por nëna, tha, të ka majdur, nëna të ka rritur fëmijë, tha, ti a the nënës këtë latha, edhe i me modër ishte atje, po janë ka dhuset e Skënderijës, dhe të bazet këto që më fletë, edhe me tërpron i me motër, pe tërpruar qoftë, që më këtë dynja, edhe në dynja, edhe qoftë, shëkojë, fëmijët e saj, nga i ka në përburgjet.
Atëherë kam ndërhyrjen e vajzës së Floris, nëna Sadite, do ta jap më një herë fjalën. Ti çuditërisht motrat e tua i ke kundër, Floria në fakt vajza jote e ka një version pse tezet i ka kundër. Megjithatë, le të ndalojmë pak tek vajza e Floris. E kam, ju lutem, Mishela e kam? Sepse ka ndërhyrë vajza? Përshëndetje. Një konfirmim, ju lutem, në kufje. Në të kundërt më thoni ta telefonoj unë. E kam apo jo? Nuk kam reagim nga regjia në këto momente. Dhe po e telefonoj vetë. Atëherë linja është e lirë. Dhe do doja që vajza... Zonja Florie, vajza ka reaguar me njërë sa potezja juaj, zonja Zyra, tregoj që ka qënë kjo e fundit që ju ka dhunuar juve. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, dashur, jemi drejt për drejt në studion e emisionit me zemër të hapur. Përshëndetje të gjithë. Doja vetëm diçka të toja tezës Zyras. Po? Ka qënë atë ditë e pas me mua që ka dhunuar vajzi mamin? Po? Apo ka qënë në shpinë e saj? Vetëm kaq të më thotë Zyra prej fjalës. Okej, ja t'ja bëj këtë pyetje të drejtë për drejtë, nëse regjia më konfirmon nëse kam Zyran apo jo. A ishte vetë pranishme aty apo ishte unë? Ajo, atëre, zonja Zyra ishte në lidhje të drejtë për drejtë telefonike. E hamendoj ajo, e mendoj. E hamendësoj. Fletë si dojqepi, fletë si qka bërë gjithë kohën e saja. Por, i falendore shumë teze, po? Edhe të gjithë ata që ja kanë kundra nënës, tezës, dajos, të gjithë. Ne nuk në kanë dashur. Nuk ju kanë dashur, me gjitha të unë, po flasë me nënën tënde ti për gënjështron atë që tha Zyraja. Ju lutem në kufje, kam një konfirmim apo jo, kam Zyran? Ka dëshmitar, plota të justoj Zyrasë, ku ishe ti Zyrasë, me këse që ka bërë Zyraja, unë e denonsoj Zyranë, nuk më denonson mua jo. A, e denonson ti Zyran dhe ju Zyraja aty. Mirë, qëndronë në këtë lidhje, edhe pse kam të vështirë nga kjo lidhje me celular dhe dëgjosh në mikrofonin tim. E të kësim të re, më thoi, Zyran së basit e tjetrit e tjetri, kushesë. Okej, zonja Florie, kush janë interesat e tezeve, që thot edhe vajza? Edhe një të lutën se nuk ju dëgjova. Jo, po fletë në najote në këto momente. Se i ka t'i ku telefonat të Raja, bani, e? Se? Ju kuptova, mirë... Interesi tezës tjetër ishte se rrinte vetë në zardë në një fshatë të thellë të mokrës, ishte vetë fare. Atere, leti përgjigjet Zyraja gjitha akuzave? Po, vetëm i vëllau, vinte i shkonte, i vinte dhe i dinte në shpina saj se asnjëri nuk i vinte, përveç një dhëndër që kishte, i vinte. Edhe i lutem shumë tezës, tezja nuk i di probleme të gjitha. Edhe tezja ime ishte prezente atë dite që është jemi mbledhur të gjitha, të gjithë edhe i ka thënë i mbëlla basire të kam kurorë në mikokën në qoftës e ti do pranosh të rish me familjen tonë. Gjithka pohohet në audio nga vlaj i basires, gjithse si, leta dëgjojmë edhe pak zonjën Zyra. Zonja Zyra, më dëgjon? Nuk e di në qoftë se kam Zyran. Alo, Zyra, më dëgjon? Alo, të dëgjon. Atere, në lidhje telefonike paralel, kam vajzën e Floris e cila thot që do t'ju padisi për shpitje. Keni qënë atë dit prezent teksa vajza e Floris ka qëlluar në nënësaj, apo i ke thjesht hamëndësime? E, dëgjon pak të... Po. Zyra, të lutem, po. Po, më dëgjon të një. Po. Alo. Po, Zyra, më dëgjon. Po, të pjatë. Të lutem edhe unë të lutem, dyqja, ka më marrë në telefon, më dëgjo pak? Po. Ka më marrë në telefon në basë 3-4 ditve, nuk kisha marrë në telefon më për para, atë nate që kam dodo basireja në polici,
Më dëgjoni? Po, ju dëgjoj, zyra. Ashtu. Kam qenë në polka, ku jem e basirin, nuk të qasë do ta se jam në polici. Po pse jem polici, moj? Jam në polici, tha se më rabën, tha, dhe vajtën më denancuan. Po pse, moj? Po më rabin, më tha ma floria me ardhën, tha, se më qova gjatëzani e qerimit edhe kushirin, e qerimit e kujnë, të qasë e qua ta ustalaj për të presë druje materiale. Po? Edhe këto se linin atë dojtë në shkolla e qërimit, po jo, si shte zruaj e qërimit, pa ta fëmi, si shte në fëmi të e qërimit. Jo, jo, zonja Zyra, bërë një akut shumë të rëndë. Atëherë, zonja Zyra, më dëgjo pak, bërë një akut shumë të rëndë, unë të thash, kam foton e Florijes të gjakosur dhe ti thej që e ka gjakosur vajza, vajza është në lidhje, e mohon këtë gjë. Jam dëgjoj, me ta dëgjoj vajza, me ta dëgjoj, më dëgjo pak me vajza. Po? Më dëgjo ta mbaroj unë, pas taj mu përgjit. Edhe i them kësaja, se më i pasirë, i them unë delë bëshem, më du në rrugën, ka? Edhe më shtrua nga kota, më rrëmë, ka unë një të ka me vratë, atë me ka qënë një dëshmitar. E një dëshmitar, a dëshmitar i kanë dalë, një djallë i kanë dalë, edhe kjo, alta ka marë gullë dhe ka qëllar aksidentisht të tëmër, se kjo i ku me vratë pasireja. Për ndaj, ato duhet të flasit të dhejtër, unë s'kam gallë moj, ato e kanë ose në tyre. Unë motrën e kam dhe duhet kam gjanë shpirë. Atër e flisnin pra... Nuk i vajta një janë para se sa të vdite imnip. Nuk i vajta të imnipin në tira. Po, mund të flasër, zonja Zyra, një minut, se po fletë vajza e Florijes. Një minut të lutëm. Atër e po, mund të flasër. Mamim, edhe nëna, ka arta tyë. Po. Atër, le të flasi pak edhe zonja Sadete të lutem, ka mirë kuptimin, do t'ju telefonojnë nga regjia, së është e pa mundur që unë të bëjë këtë lidhje të drejt për drejt nga ky numër telefoni, të lutem. Nuk e mbyll telefonin. Atër, jo, mos e mbyll telefonin. Zonja Sadete, kam Zyran, motrën tënde, qëfar ke për t'i thënë motrës? Motrës i me i thashe në pari, i thashe këtë radhë. Cucër ma radhi nuse që e remit, duk ma radhi i me mesë. Edhe motra i me të rrira hatë, se nuk janë gazë, asë nuset, asë qunat, asë se si ka, se kuj ka. Ajo le qëkoj halesaj, nga i ka qunat në burt, edhe mua të më lori rrë hatë, mos më nga si qunat, se më ka ligur dy lisme dega. Ajo le qëkoj halesaj, edhe të të debe nuk e ka rare bia, për e ka rare nuset e keremit. E ka shtyrë me vorte që unë e kamë të shmurë, i ka e që një rinqi, i ka vorte tora, po i me motër, le qëkoj shtëpinë saj, le qëkoj drejtim në saj, se e ka mësuar dërvishi, i shoqi, se ka marë me ato gjyqet e protishtit. Le qëkoj shtëpinë e tyre, edhe mos më nëzirë motë të flasin. Okej, atërë, duat i bëj një sjarim, zonjë Zyra. Zonja Zyra, ne dham në transmitim të drejt për drejt një audio, ku është mbledhur e gjithë familja Shuli, është Sokoli Nipi juaj, duke bashkëpizeduar me vllajën e Basires. Dhe aty fliten të gjitha paktet që këta burra kanë bërë për Basiren. Pra, që vajzat nuk do dalin jashtë, që banesa i takon asaj, që për Kalamajt dhe dy vajzat e Basirese dhe të Gjeremin do për kujdeset Sokoli, i ka si vajzat e ti. Pra, kjo që ju pohoni në këtë studio, bie poshtë. Dhe Basireja që ne i vazhdimisht e telefonojmë dhe nuk e hapë telefonin dhe nuk përballet dot, atëherë edhe ne nuk kemi argumenta se si edhe të mbrojmë Basiren. Ndërkohë që vajza e Florijes e tregon qartë, nuk jam unë, motra juaj e tregon qartë se Basireja ka akuzuar vjerrën, nuk ka akuzuar kunatën. Dhe ju thoni që vajza e kunatës ka qëlluar tjëmën. Unë kam provat dhe faktet, një grua të gjakosur që është mbesa juaj. Pra ndaj, zonja Zyra, duhet jemi pak më korekt për ata që flasin. Ne kemi provat dhe fakte, ndërko që pala tjetër ju nuk keni qenë as dëshmitare jo, në vënd gjarja. Zonja Zyra, më dëgjon? Bërë një një nuk e sport. Po, dhe atë njëpin që kam rritur unë që do të atë ka rritë të përbitë, a njëpin... Po pse duan të apërzën, pra, se ne kemi mbledhjen familjare? Pse duan të apërzën? Janë thjeshta mëndësimet e Basires? Janë thjeshta mëndësimet e Basires, po të pyes, sepse audio fletë qartë, vlaj i saj edhe Sokoli. Kush ka dëshmuar në polici? Basireja se i ka marrë natën, e ka qua në polici në kratë, dhe i ka lënë në rrugë, policia i ka lënë në rrugë në prejnë.
Më falë, po pëse duhet të riheshin? Këtë nuk arrita kuptoj. O, zonja Zyra, e ke takuar mbesën tënde së fundmi, zonjë Florie, se unë e kam në studio. Ajo, akoma është e fashuar. Po të ishi akë nuk i lije të bëni në askun, sa të dani në për televizora, si basi rea dhe si sa të jeti me Florie. E kam një zile, kush është ju lutem? Atëre të shikojmë që zonja Basire të jetë në këtë lidhje, të mundohemi. Do me thënë, në momentin që ne i bijem zonjës Basire, e sigur që po në ndjek, e fik numrin e telefonit dhe e mbyll me njëherë dhe nuk kërkon të përballet të paktën në këtë studio, është e gatshme të japi versionin e saj, jaj ku i ka njerëzit me cilën kërkon të përballen, ato zgjodhën hapësirat e emisionit me zemër të hapur për të qenë këtu dhe po flasim të gjithë, duke qenë se edhe Tezia, zonja Zyra është në krah të saj, por ajo është protagonistja kryesore. Kemi një audio ku flitet qartë që vllai Basires së bashku me Sokolin flasin për të mirën e atyre dy vajzave. Të paktën, zonja Florie, më dëgjon? Po, të dëgjoj. Vetëm për vajzat, vetëm për vajzat. As për Basilen, as për Taktetin, as për Tërje nuk jasë, as për njeri. Ike, mo, ike, se sa shtë dhimë se në mua vajza nuk të dhimë se dy në. Ti rrequnat e fëmida, ti e me shirë në koridor të bab e bam. Edhe më delë aty në delin dhe zonë, tërë të kesh, tërë të kesh, tërë të kesh, po vazat i kam të dhe e vlatit, i kam të shpirtit, e i kam të gjanit, po i ki qëroj ju për aty shalale gjanë. Më të ati gjoj zonë, tërë të kesh me teze, jazë të qoftë me teze. Se di një ati shtrinit. Pa vrame pa që të që kam shkuar të ujtë birë në bushtë në Drenovë, që mirë një lekë borqë, se rrinje me qira dhe vinje i qonje të të biri me 4 qanta vinje në Drenovë, tërë të kesh. Ja zëtë të qoftë, këto të kujtoshti, tërë të keshë. E të më ofendosh nëmër, e të më akuzosh mua pa të drejtë, si kur ishe ti në vendgjarja. Jo unë, që vinje me 6 kire qumësht të kurisë, shkonje në shpi edhe më delë për para zonja dhe më godit me gurë, ndërkohë që unë kam jequr të morin, ti edhi shumirë, sa ka vojtur unë. Apelet, qërke, dy të vinë se më shumë qupat e vlajtim, edhe vlajim, që unë nuk i ishe i pandarë me vlajnë. Më vjen shumë keq që po acarohen këtu, po po acarohen me njërzit e minë, edhe ka shumë i rinë vlaj basit, që thot që e ke nga njërzit e tunë, që nuk e lanë nusën, nuk e latë juve ato, të rinë shtëpinë e saja, po jini ju shkaktare që po e përzini nga shpia, ju jini, ti të zelenja në skëndiria, të kini njërzit e kini, ti më ti, Atër, zonja Florie. Që delë skëndërija dhe bërë si viktimë, po i majo fëmit dhe po i ako më nekë Basires të shkive të përtirane në përgjyqe. Tërë të kini, tërë. Ja zë ku qëtë. Gjithësi, faktë është që zonja Basire nga martesa e parë nuk është për kujdesur për fëmijët e saj. E ka shkuar të gjokësirim në burkë në Drenovë. Nuk kikë kam vjetë që ta kam gjekë për të birë. E ka marlekë borç, tërë të keqë, harrami. Të lutem, zonja Florie, të lutem, që cësë është vajza jote në lidhje paralel, ma ka mundësuar në këto moment e regjia, e dashur të përshëndes edhe njerë. Mami qëtëtoj. Të lutem, ke Teze Zyran që kërkon të i përgjigjesh në mënyrë të drejt për drejt. Qëfar ke me Tezen? Ato që ndërhyre që theje unë nuk kam qëlluar mamane kemi thënë. Ke diçka tjetër e dashur se më duhet të lidhe me Sokolin? Gjitha këto fjallë, gjitha këto fjallë që ka thënë Zyra Tezja, unë i duha me prova, jo me fjallë, që më këndon mua aty ajo si mas qepi të vetë. Si njënës edhe si mamit. Pa, asë një provë mos më flasë. Ka dëshmitar, thot Zyraja, dhe me sa duket punën e policisë e pas ka bërteze Zyraja, dhe ka pyetur dëshmitarin i cili thot që ti ke qëlluar në nënë tënde, dhe ju Basireja. Okej, në regull, një ashtoj e Zyra Petës. Okej, atere, sa të qëtësojnë të gjitha palës, zonja Zyra, më dëgjon? Pa. Qëfar ka zonja Basire që nuk kërkon të përbalet me vjerën? Sepse vjerën e ka akuzuar publikisht. Nuk e që nuk e në telefon, përse këma në më tërë, të ashtësin përshka, ma me di të bjëm oj vajzë, o vajzë të gjithë. Mirë, më të më thua shpakush interesi familjes së Sadetes për ta përzën, të lutem. Ku është interesi? Po pra, po ku është interesi i zonjë Sadete për ta përzën Basiren? Interesi zonjë Sadete është këtu, që i ka një kur dy djemë. E dhe i digjet shpirti, ato dy vajza që i kalën, djani sa dhe një pijim, të rrinë në shtëpi, mos atë... Pa, i digjove, po mirë pra, shtëpia është e të ndjerit e qërim, që e ka bërë me gruan e parë, me ish gruan. Askush nuk ka për ta përzën.
Ba jam dakord, me këtë jam dakord, edhe për këtë kam i bite duat, por, faj nuk ka sokoli këtu, të faj një ka Floria me Sadetin. Po pse, moj, nuk ka, po pse? Sokoli dhe i sa dhe abiti, sa ki pa e parë, motrën të ndër? Sa ki pa e parë, motrën të ndër? Sa ku ke pa e parë, zyra, Sadetin, sa ku ke pa e parë? Sa ku ke pa e parë, Sadetin? Pes veta, pes veta e kanë sjell në studion e emisionit me zemër të hapur. Të mitura 19 e 13 vjet. Oje, oj teze. Po po ta thon disa herë. Kush i ka thënë Asaja, më fal. Kush i ka thënë Asaja, i kam thënë unë nga goja ime dil nga shtëpia kurr në botë. I ka thënë nëna ime. Nuk i kam thënë mbyllë gojë. Të lutem shumë, më fal. Të lutem shumë, nuk i kam thënë. Ku i ke provat? Ke qenë ti me mua që i kam thënë? Ke qenë ti me mua? Ke qenë me mua ti që i kam thënë unë asaj dil nga shtëpia? Ne i kemi thënë me të rishë në shtëpi, oj, teze, shtile me kalabalaku në teze, se është turp për ty, jo për ne. Po turp të kesh ti me që dhe në fejtë për të atere, atere. Qatë a i nuk po e lini të prije një qetë në shtëpin e ti. Ndërsa jo basireja që më thua ti edhe ma mbronaj shumë, atë ti vla e qërdhe në shtëpin e Karames. Kur ishte me 39 temperaturë, edhe një të njëna e gjithë, me të me temperaturën 39 gradë. Degradon në situata. Teze, ma e goja për të flasësh për familje time. Japim publicitet, japim publicitet, se ka degraduar i gjithë debatin në studio. Publicitet. Atëherë jemi rikthyer në transmetim të drejtë për drejtë, konfirmimin e regjisë nëse kam zotin Sokol Shuli nga Greqia për të folur drejtë për drejtë më pas me të gjitha palët. Atëherë kam konfirmim. Deli zën momentalisht sepse më duket se po më telefonon mua. Ta mbyllun që të telefononi ju në këto momente, ndërkohë që ka ndodhur diçka gjatë hapësirës publicitare, ka telefonuar një nip i zonjës Sadete, po telefonon në mua Sokoli, ju lutem regjia. Atëre po e mbyll vazhdimisht i Shela në fakt numrin e telefonit, sepse kërkon Sokoli të ndërhy, por ka marë nipi zonjës Sadete në telefon. A i pretendon se është avokat me profesion, ka përgënjështruar gjithë shka që ka thënë zyraja në këtë studio, madi është irrituar duke thënë se do t'a padisi atë për shpifje, ndërko që edhe zotris nipit i bëjthiri në qofë se do t'jetë pjesë e emisionit me zemër të apur, ndërko që jemi në një komunikim të drejt për drejt edhe personat eftuar në studio, avokatja dhe psikologja, vazhdimisht me nëna Sadeten, por edhe me zonjën Florie. Me sa duket, ky është një emision që do zgjasi më shumë dhe dalim tek Malvina. Malvina, sa po kemi siguruar disa foto që e ndimuat ju zonjën Florie, që ne ta japim në transmitim, bëhet fjalë për disa tura dru. Dhe është e turpshme 2 muaj mbasi vdes një 56 vjeçar. Drut janë aty. Dhe kjo është bërë mollë sherri. Tani, kemi dy zonja të plagosura, që dalin me prova dhe me fakte, dhe përgënjështrohet nga të afërm të familjes, që nuk është basireja që i ka dhunuar, se duhet thënë edhe gjëndja e 78 vjeçares, jam 5 persona që e sjellin zvarë në studion emisionit me zemër të hapur, për shkak edhe të moshës, por edhe për shkak të smundjeve. Ta them edhe duke qenë se e kam përballë që mezi duke qëndruar, në karigen ku është ulur nga ana juaj. Videoja që sa po e ndimova unë zonjën Flora që të qoj tek gazetarja e emisionit, është në fakt një video që tregon turën e druve, për të cilën mendohet se është konflikti i sherrit, pra këtu ka nisur, thot Flora. Ne e kemi thënë që ti drut i ke dhe nuk është nevoja të bësh, le të themi, shpenzime, ose drut të tjera nga një pjesë pylli ku përdoret nga familjarët e tyre, pra të mos shpërdorohen ato që janë dhe të vazhdojë të priten të tjera. Nuk e di nëse e kanë gati për ta treguar si video, por konflikti këtu ka nisur. Atëri bëj thirrje Sokolit, nuk e di nëse më ndjek në transmetim të drejtë për drejt, i bie vazhdimisht numrit të telefonit. Ishela, e kemi të lidhur Sokolin nga regjia? E kemi, e kam Sokolin. Sepse kam numra që marrin nga Greqia. Atëri Sokol të përshëndes. Alo, përshëndetje dhe mirëdita. Mirëdita, kemi dhënë gjithçka, me prova, me fakte, foton e Floriës të gjakosur, të shtrirë në krevatin e një spitali, kemi dhënë audion, bisedën tënde me vllajën e Basires. Dhe i të po i ndjes,
vëllait të Basires, që e bëjnë diçka të tillë, po e kanë bërë vetëm për të dhe mbrojtur. Vetëm për të... Është i padinishëm për momentin. Edhe më vjen zorë se ka shumë respekt dhe shumë turp. Frantia. Gjithsesi, ju në atë video thoni që vajzat e Qerimit të Ndier janë do jenë vajzat e tua. Basiren thot Floria, por edhe nëna Sadete nuk do ta nxjerrë njërin nga banesa edhe pse ajo banesë është e të Ndierit së bashku me ish gruan e parë, apo jo? Po. Po pse çfarë interesi ka pasur Basiria? Tani do bëhem zëri Basires sepse ajo nuk e hap telefonin, nuk kërkon. Nuk e atë interes vua ta di dhe unë. Nuk e di për çfarë interesi e bën diçka tjetër. Unë megjithatë mund të ndërri që nga fillimi ta shpjegoj një çështje po, të po, ju dëgjojmë, ju dëgjojmë, ju dëgjojmë. Në qoftë se më merrtoa dhe po. Për fat keq neve na iku vullai. Po. Na e mori perdia, edhe sëmundja është e keqe për çdo njerëz dhe kur mos e rën të njeriu një gjë të tillë. Edhe për kundrazi Basiresë, nusë të vlajtim, nuk i kemi ofenduar asnjë, për kundrazi ajo në ka ofenduar, në të vërtetë. Edhe unë gjithmonë që ka ofenduar në nënë babi dhe ka kërstunuar asnjë, si pa ta fodur që ti thoshe Basiresë, pëse më kërstunuar nënë dhe babi dhe ishte prokë sepse ishte indiri gjallë dhe nuk dilje do të për para brazeri tim dhe e respektoj dhe gjithu e sot e kësa dite. Edhe më vjen turp që flasë, jo një në këtë studio, po më vjen turp që diskutoj akoma me me gjëra të tilla, me qindë halle që ka patur ai vllai im dhe familja ime. Dhe jemi përpjekur të personalisht unë jam përpjekur jashtë masë me mundësit që pata dhe fata. Edhe kam 2 vjetë që unë ishe i vetëmi njëri që dinje të vërtetin. Të vërtetin e kësa historie. Dhe jam unë ai që jam frenar që kam patur mundësit dhe jam edhe për brazerin. Dhe më bëjë qefi që brazerin im tjetë në pashin në këto momente. Mos e trazojmë sa është i vdekur. Se sa që i gjallë vete di qoqit. Po. Me gjitha të, do të dal në një ata pytje që të gjove dhe një kanal. Po, Basireja nuk kërkon të balafaqot me ju. Do t'ja për Basirejës një ata përgjigje që më bëri bjë ankeso dhe akuzë, do më thëmë pa një fakt. Do një ata fakte që ajo të më japit dhe të më thotë të vërtetën. Më në fund fare pas si në ndodhi kjo historin, kam të rritur halot në të shtatat, tezet, motrat e Basirejës, vëlezrit e Basirejës, prindrit e Basires, prindrit e mi dhe motrat e mia, bashkisht edhe nusë ime. Po. Dhe kemi bërë një bisedë, si që duhet bërë një zërsh, ose në respekti ati të ngjirit, dhe i kam folur Basires. Të lutem shumë, në ndodhi si në ndodhi, për fatë keq, e keq është e jotja dhe e jona. Më shumë të bje barra ty, kam thënë se ke dy fëmi, dhe pasaj në bje neve. Kemi qenë shumë prezent në këtë muhabet, edhe i kam thënë. Në qoftë se ti, kanë thënë, më respekton nënë dhe babin, unë ty do të kemë kurorë në bikokë, edhe do jesh pranë gjithmonë në kratë e mija dhe për qupa dhe për ty. Akuzë e parë që ja ja përgjigje në këtë mënyrë që ma fa gjithë, dhe dyta është, kur tha që aki tha, më tha që do të më ndiri nga shtëpia, jo më shoqe, nuk do të më ndiri nga shtëpia. Asa i kam thënë vetëm i gjë, dhe në sytë të tërve, i kam thënë që në këtë shtëpi të brazeri tim duhet të mbaj nderin. Edhe i kam thënë që nuk do të hyj burr tjetër. Jo ti që ajo nga shtëpia. Vetëm për respekt në atit të ndjerit. Edhe kështu i kam thënë. Dhe ja kam thënë me të në sytë njerëzve, jo se për shpikun. Ja kam thënë realitetin. Nuk do jetonte me një burr tjetër në banesën e Qerimit, apo jo? Po, këtë i kam kërkuar. Po pra, ti jemi të qartë. Jemi të qartë. Këtë i kam kërkuar. Edhe i kam thënë Bileminë, në qoftë se ti do vazhdosh jetën, të je ere, nga ana ime je e lirë dhe shumë e dëshirë. Pra, në qoftë se fillon një raport me një burr tjetër, me një bashkëtesë tjetër... Me të drejtën e saj, me të drejtën e saj. Bravo, ajo nuk të jetonte në banesën e të ndjerit? Po. Kuptuam. Po, në qoftë se... Po, këtë i kam kërkuar. Këtë i kam kërkuar. Jo se i kam thënë tiki nga shtëpia. Ashtu. Dhe pasaj, nga problemi që është i shpi që ka thënë ajo më thaj gjithë që problemin e banesës dhe shëfja marrën. Jo më shoqe, prapë do të valve një, jo. Do të themë se banesa që është dhe menusën e parë. Dhe për fatë keq, Basireja po të kishtë cilibrime me brazerin tim, nuk dhe ishtë të gjerët si qatë sot. Basireja kërkon të një përbalje me ju, pse nuk përbalet sot me ju ajo? Kur? Sot, pse nuk përbalet? Unë e telefonoj dhe ajo nuk përbalet. Mua më morën di në mbrëm në darke në telefon, nuk e disa ishte ora, dhe fola. Por nuk qesh në djeni se do fisë një akoma më shumë. Ta them drejt, të them e realitetin. Do fisë një akoma më shumë, vetë për të dalë vërtet e familjes tonë, se më ka ofenduar jashtë mase. Jo mua, po shumë njërës nga ka lënduar shpirtërisht, edhe akoma prezentin, fa është dhe kur ajo nuk po e lera.
Mirë, ne kishim ndërhyrjen e zonjës Zyra, tezës tënde. Unë shikoj që dy tezët e tua, motrat e nëna Sadetes, janë në një farë mënyre pro Basires. Pse? Po, shiko, do të ta them unë këtë gjë. Jam shumë realitet se unë më duket pak a shumë arritur ta kap bisedën e tezës në Parandë. Tezës është desha të kërkoj një vetëm diçka. Në qoftë se teza pas sa që na është sigurta të ditë se është i me motra ajo që është me tejin kokët. Edhe teza e pas ka parë me sytë e saj, që sa ndjerë neve më në dalë për balë me faktet e saj janë. Dua t'i them tezës bën nga bim që bën gënjeshtra dhe mashtrime, dhe janë mashtrime të renta. Më vinë tur për tezë që kam, jam krenar për fëmijët e tezës se po na fut në hasë tezja me fëmijët e saj. Jam krenar për fëmijët e tezës se i kam fëmijët e tezës dhe jo fëmijët e tezës për jemi vëllezër. Dhe tezja po ndërën për të përçarë. Në këtë mënyrë kanë dashur të përçarën dhe Basirin. Dhe Basireni janë ato shkacare, më falë që po përta, janë ato shkacare që po e përçaj nusën e vlajtim, që po e lënë rrugë e latë e poshë për Tiranë dhe neve po në bënë e zi. Me gjitha të, do të dalë të pykje shpisë. I kam thënë zonjës Basires dhe të zotit shpisës është në emrit akoma të njërit, të se ka e qeremi akoma shtëpinë në emrit tja, i kam thënë. Basire të dalë unë bazë për shtëpinë dhe në noterë kur të vem të bëjmë shtëpitën, ja, kam thënë dhe zotit shpisë këtë muhabet. Po. Të vemë të ajheri shtëpinë e mritim, ja mune që ja kam thënë të gjë, edhe në noter, dhe në noter s'kjenë dhe qupat e tua. Po. Për arsye, kur të rritët t'i bani t'i gëzoni, për arsye të mozali për jashtë e kam thënë. Në qoftë të se do kemë unë probleme, do kemë unë probleme me nipin tim. Edhe probleme në qoftë të do dhirtë e nese me nipin tim, do t'i thoshe nipit, nip urdo sa të bën shtëpia, hyrja edhe mbesat e mija të mozali për shtëpia. Këtë qëllim ka patur dhe do ta kemi gjithmonë problem. Pra me djalin e të ndjerit, me thjeshtrinë, pikërisht Basires ti ke bërë kompromise. Po, unë i kam thënë kështu Basires, Bilenia kam thënë dhe zotit shtëpisë këtë gjë. Megjithatë ajo e kthevi akuzën në të kundërt. Të kuptova. Mirë, do doja ta pyesja pak zonjën Florie. Në motrën tënde se më ka nisur një video. E kam unë atë video në kam bërë. Do të them një diçka tjetër. Dua të dal i pastër. Kur ka qenë punë çështje të makinës. Kemi qenë, si e kam dërguar... E dëgjuam në audio që është në makinës, pa me rakë, Sokol. Të mos bijem në përsëritje. Jam djerë keqë, përse më ka ullur kaqë edhe më bërja i du dhe më qëllë në politikë. Edhe atë dite ku më ka quar e zonja në politikë, nuk e mbajme datën, kam bërë dhe një deklaratër, i kam thënë Basire, që e vetë ma kërkovi, nuk duat më shqesosh më, i kam thënë. Edhe nuk duat të shqesoj më, duat që është mirë, Sokol, më duhet të pyes pak zonjën Florie. Zonja Florie, na ke nisur një video të cilën ne duam ta shfaqim, por duke qenë se ju keni dashur ta fshini portretin dhe ne nuk kemi mundësi të kalojmë në montazh dhe për të punuar pamjet, duhet ta japim këtë video ku shfaqeni ju apo jo? Po ta pyes live edhe drejt për drejt. Nuk e kuptoj, çfarë video? Atëherë, videon që atëherë, edhe njerë, video dhe e druve, mund të japim, po shfaqen edhe ju? Po, të japësh. Po shfaqen e ju? Si t'ja bëjmë? Po japët shfit, për dërë sa doli me shfaqen. Atëherë, e japim Mishela, sepse ishte një pyetje që duhet t'a bëja live. Duke qënë se është një video që u bashkua së fundme. E japim. Me gjitha të... Janë drutë, duket qartë, Ishela, ndoshta mos i shfaqim zonjat, duket qartë ajo që tha edhe avokatja, Malvina Qela, avokatja eftuar për sot, drutë janë aty. Edhe për këto drutë, bëhet kysher një nën që i zhdiku shpirti me dy djemt, njëri i ka vdeku në mënyrë aksidentale, e gjithë familja është kundër të gjithë dhe nuk e kuptojmë pse. Atër kam edhe Sokolin, i kam të gjithë në këtë lidhje, më duhet të ndaloj pak tek Sonila. Është një histori që me sa duket do të tjera emisione, jam munduar që zërin e Basires ta sjell drejt për drejt, por erdhi në përmjet Zyras, një mbrojtje që i bën tezja e bashkëtuesit të saj, e qeremit të ndjerë, por janë shumë më i kontroluar Sokoli, por doli jashtë kontrollit në një farë mënyre, edhe zonja Florie kuptohet edhe për shkak të smundjes, edhe njëkohësisht edhe zonja Sadete, nëna, bë
bëri thirrje her pas here motrës që ju nuk keni qenë prezant. Tani ta akuzosh dhe ta amëndsosh kur nuk je aty, sikur bie poshtë. Gjitha faktet dhe provat që familja Shuli ka sjellë sot është në favor të kësaj pale që kemi këtu, derisa Basiria të përballet me ta. Se kjo familje ka vendosur që prenoncimin e tyre ta bëjë në këtë studio. Atëherë Sonil, un dua të ndalem tek pjesa e konflikteve familjare që është diçka tërësisht e zakonshme ndërmjet antarëve apo të njësie familjare. Dhe madje në disa raste është e shëndetshme në sensin për të ndarë opinionet e tyre nga këndvështrimet e gjithë secilit dhe për t'i zgjidhur situatat, derisa këto të bëhen situata shumë të vështira, të pazgjithshme dhe konflikte reale ashtu siç është bërë dhe në situatën e kësaj familje nga Pogradeci. Ajo që dua të ndaj është që gjithmonë të zgjidhen konfliktet në momentin që kanë ndodhur. Kur ti ke një opinion tjetër, zgjidhni në momentin e caktuar, sepse nëse këto konflikte nuk zgjidhen, atëherë bëhen kaq të mëdha si në rastin që ne jemi duke folur. Ka instanca për të zgjidhur problematikat, qoftë ato familjare, mund të jetë një zyrë ndërmjetësimi, mund të jetë njëri i besuar i familjes, mund të jetë një i ardhur nga jashtë, të mos jetë i prekur nga të dyja familjet, nga të dyja anët, por gjithmonë ka zgjidhje për të tilla situata, të mos i çojmë deri në këtë situatë që unë ndihem shumë keq kur shikoj një nën 78 vjeçare. Që mundet mezi që në gjendje fizike që është nëna ta dhunoj zonjën nuk Basire? Nuk mundet, unë e shikoj që ajo mezi qëndron, mezi erdhi në zyrat e emisionit të hapur, dhe nuk mundet që një zonjë në këto kushte të dhunoj një person tjetër. Ideja është, ajo që duam ne të transmetojmë, është që të zgjidhim situatat, ka shumë mënyra, ka ndërmjetësime, ka disa mënyra që ti mund të zgjidhësh konflikte dhe jo të shkojë në këtë situatë të na degradojë. Të gjithë dëshmitarët, gjithë familja Shuli thotë, asnjë nuk e largon nga banesa edhe pse nuk i takon asaj qerremit. Vis duhet i drejtohemi instancave përkatëse, pse duhet të dhunojmë antar të një familje, jeni një gjak. Ju jeni duke goditur gjyshen tuaj, jeni duke goditur nënën tuaj, jeni duke goditur motrën tuaj. Ka instanca për t'i zgjidhur të gjitha këto, në mënyrë paqësore, në mënyrë qytetare, në mënyrë të edukuar. Pse duhet familja të shkojë deri në këto llogore shumë të errëta? Me këto jam duke thënë. Ligji parashikon që gjithçka të zgjidhet qoftë me ndërmjetësim, a ishin provat mjaftueshme këto që ne dham sot? Fotot e dhunës, video e druve, audio mjaftueshme për të hedhur poshtë të gjitha pretendimet e zonjës Basirie, megjithatë mesa kuptoj konflikti është më i thellë, e vis, ashtu siç e thatë edhe ju dhe ka nevojë që ndoshta të bëhen emisione të tjera dhe të sqarohen edhe më tej detaje. Nga biseda me Sokolin, unë kuptova që nuk e kanë të qartë pjesën e pronësisë së shtëpisë. Kush është pronari i shtëpisë? Ka një konflikt që nis tek shtëpia, tek gjërat materiale që e mbështesin një familje, siç janë drutë, pastaj dalin tek tektura e druve, pastaj shkojmë tek tektura e druve, ndoshta pastaj dalin tek makina, menaxhohen te makinat, pra si në thelb si menaxhohet, po menaxhohet pasuria e të ndjerit, që është edhe vllai i a thua që pasuria zonës, vetëm 2 muaj mbas vdekjes së tij mos e lënë të prejtë shpirtin paqe? E tha edhe vetë që ne jemi shumë dakord që ajo shtëpi t'i kaloi, pra jemi shumë të gatshëm që ajo shtëpi t'i kaloi fëmijëve, jemi të gatshëm t'ia bëjmë me noteri, pra me fjalë shumë të thjeshta. Dhe ka negociuar dhe me nipin, dhe ka negociuar dhe me nipin, duke qenë se e qeremi ka pasur edhe një familje të mëparshme me celebrim, ka bërë një divorc, nuk dim detajet e divorcit, nuk dim se si është pjestuar pasuria, ku qëndron pronësia, ku nuk qëndron, me gjitha të fakti që këto shprehen pro ndihmës që e gjitha të jepet, e gjitha pasuria të qëndroj vajzave dhe pasurie, i hetë poshtë pretendime se vajzën ka se kjo është e zgjidhur. Familja Shuli erdhi këtu për të hedhur poshtë dhe për të njështruar ato që ka thënë Basireja. Qofse të vërtetat e Basirejës janë të kundërta, atëherë le të sjellim prova dhe faktet, jemi këtu dhe kemi telefonuar gjatë gjithë ditës, ndërkohë që familja Shuli i ka sjellë të gjitha prova. Më duhet ta mbyll. Përballë kemi një zonjë që është e dhunuar, e fashuar dhe një nën që mezi qëndron në këmbë. Okej, unë të falenderoj Malvin, falenderoj Sonilën, falenderoj zotin Sokol që e kisha në lidhje, e kam, vazhdon të qëndroj. Ta përshëndesim. Mundem të ndërroj pak? Po, edhe jam në fund, Sokole, mbyll me fjalën tënde, po. Po, falemderit, pare punës. Në negociate me nipin nuk kam qenë për punë e shtëpisë, po do t'i thoshe kur t'i vinte momenti. Okay. Njerëz që ta sqarojnë këtë gjë që mos kemi një telafitet. Edhe dua të ndjer dhe dua kam kohë të flas dhe dy gjëra më tepër. Shumë shkurt, nëse më thua vetëm 10 minuta. Po, shumë shkurt. Po,
Çështjen e patateve që zgjodhi partia, jo, vajti shkuli patate, nuk na lajmërovi që do vete të shkojnte. Kishte të drejtë të thoshte edhe do vinte me gjithë çift. Do të vinte edhe papi ta ndihmonte. E lëm këtë e mbyllim këtë çështje. Kurse për çështjen e druve, zonja Basi, po. Thotë që i kanë shitur dhe nuk e di çfarë fakte ka. Edhe i kanë shitur në mirë ka bërë, edhe unë që thot ajo që ka patur Borzi. Unë kam qenë ai që jam kanë vajtur ku ka shkelur Brazilin për magazinat e për dyqanet dhe kam pyetur me çdo vend. Që në qofë se prazerin detyrohet një diçka që të flej qeta që ku iku, të jetë në pajqe të paguaj unë dhe me borxet e prazerit. Për fatë keq vetëm një palkoma që ishte 250.000 leka borx. Jo, për fatë mirë, më falë, që ishte vetëm 250.000 leka borx. Edhe i këtë dhe në bateria. Gjithës si Sokol, me sa duket nuk mjafton një emision, duhen emisionet të tira, unë të falenderoj për gjithë mirë kuptimin tëndë, do jemi në komunikim të vazhdueshëm bashkë, siç kemi qenë vazhdimisht, ndërkohë që dua të falenderoj Florie, faleminderit Florie, për ardhje në këtë studio dhe për gjitha materialet e vëna në dispozicion, ta mbyll me nëna Sadete, nëna. Po biro. Çfarë do t'i thuash ti Basirës që të ndjej nga ky studio sot? Po. Çfarë do t'i thuash? Unë i them, i lutem shumë Basirës të mos mirret me llafet e njerëzve, se e muar me qafë e penxherrin pe shtëpisë, se nëna që është e përveluar me dy fëmijë nuk ka pasur ndërmend ta nxirrte atë nga shtëpia, po ajo e muar me qafë të motrat e mia, të mesat e mia, që mësuan sot këtu, me derjush të kere tut, ato që mësuan këtu, që faleminderit, nëna Sadete. Se pa që është në spitalit, faleminderit, nëna Sadete, besoj se ajo është e re, ju jeni më e vjetër, keni eksperiencën e moshës, ndoshta mund ta falni Basiren, ajo mund vi dhe t'ju kërkoj ndjes për gjithë shka që ka trazuar ujrat, faleminderit edhe njërë, faleminderit edhe ju mi që na keni ndjekur drejt për drejt në ekranin e televizionit News 24, në Radio News 24. Bashkë takojmë nesër në mesditë.